Mirë mbrëma. Marveshja po thjesht dialog. Prej disa ditësh, Gazmin Bardhi, kryetari i grupit parlamentar i Partisë Demokratike në emër të kësaj partie, është në dialog me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Bendi Qucci për të sjellur parlamentin në normalitet pas protestave prej 5 muajsh të opozitës, ku majoranca i ka mohuar një të drejtë kushtetuese për të ngritur komisionin hetimor dhe gjithashtu i ka caktuar përfaqësuesin e saj se kush do të ishte bashkëkryetari i reformës zgjedhore. Për diskutuar nëse kemi marrëveshje apo është thjesht një dialog, nëse kjo marrëveshje do të mbahet nga majoranca, kush fiton apo kush humbet më shumë nga kjo gjë, kam sonte kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, njëkohësisht edhe nën kryetari i kësaj partie, zotin Gazmin Bardhi. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Bashkë mua është edhe kolegu Enton Abilekaj. Enton, mirëmbrëma. Nuk do të filloj pyetjen me Bardhin, do të filloj me Abilekaj, i cili ka qenë një kontestues i fortë i këtij lajmi, madje është bashkuar me një status emisionit nga Gjermania të javës kaluar ku kishte edhe kolegun Andi Bushati, duke thënë se unë jam dakord me Bushatin, opozita me këto veprime po legenoset. Abilekaj, ja ku e keni përballtin Bardhi, merrni bashkë. Ajo, atë reagim, e kemi debatuar pasaj edhe më pas, ideja është që unë jam dakord me idenë që opozita nuk mund të negocioj të drejtët bazë, të drejtët minimale, të drejtët kushtetuese. Dhe vetë zoti Bardhi e ka thënë dje ose par dje që nuk negociojnë të drejtët kushtetuese. Po çfarë ndodhi? Në fakt ndodhi që u negociuan të drejtët kushtetuese. Ndodhi që majoranca vendosi të jepë opozitës dy komisione hetimore. Kush është kjo majoranca e opozitës dy komisione hetimore? Kush e përcakton sa komisione hetimore e opozitës? E përcakton majoranca? Kjo është një nga gabimet e pare që ka bërë opozita, që e ka pranuar këtë bujarin, për të thejnë në thonjëzat, të majorancës. Ne do flasim më gjerë dhe më gjatë besoj përsej me zonën Bardhi, por mendoj që gabimi ka njësë që këtu. Negocimi i të drejta minimale. Negocimi i asaj bazës. E dyta është që në një proces i cili nuk ishte i hapur dhe publik, se nuk ishte asnjë arsye që procesi mos të deklaroj. Kështë njësë një proces bisedime, së përmjën në bërmjën ndërkombëtare, është angazhuar profesor i Amerikan, i ngarkuar me punë Amerikan në Shqipëri, dhe kryetari i delegacionit bashkimit Europian. Këta po kërkojnë normalizimin, i kam bërë thirrje majorancës të rriqet në këto çështje. Apo jo? Sepse kur ti thret njerëzit për protest, dhe i thua që ne po vim protest, do bëjmë një protest madhështore, do e detyrojmë Edi Ramën të rriqet, Edi Rama do pranoj të jap jo vetëm drejtat e opozitës, por ne do ta rrëzojmë Edi Ramën, do detyrojmë të bëjë qeveri teknike. Kur ti shkon pasaj në parlament pa asnjë gjë nga ato që ke premtuar, dhe mjaftohesh me dy komisione hetimore dhe me bashkëkryetarin e nën komisionin e reformës zgjedhore, të cilat janë të drejtat më të cunguara minimale, atëherë dhe ata që dalin në mbështetjen tonë, por çfarë dolëm ne? Që këta të ulen të bëjnë pazare me Ramën? Sepse kjo nuk është negocim, nuk është as marrëveshje, kjo është pazar. Mire ka negocim zotit Bardhi, nuk ka marrëveshje. Ka një pazar. Që është? Që është, hajde bëjmë pazar, si do kthehemi në parlament, na jepni u këto, bëjmë këto. Kaq. Ja. A mund të ta marr fjalën se Entoni? Edhe shkoj pak mikrofonin në Abilekaj. Entonin nuk e ndërpres dot, po e dëgjoj me shumë vëmendje, e kam dëgjuar me shumë vëmendje. Pa diskutim nëse nga premisat e ngabuara në cilën niset Entoni do ishte ashtu, pa diskutim që kemi bërë gabim. Në fakt, nuk ka asnjë kërkesë të opozitës për ngritjen e 8 komisioneve hetimore. 8 komisionet hetimore kanë qënë nga shtatori 2021-shit deri në shtator të 2023-shit. Në shtator të 2023-shit, nuk më kërkojt mua logari se Lulzim Basha, apo Engelida Libeaj, si kryetar grupi, apo kushdo tjetër, i lanë komisionit hetimore rrugës. Në shtator të 2023-shit, grupi parlamentari Partisë Demokratike vendosi të bashkohej. Dhe në mbledhjen e parë që ne kemi zhvilluar në Hotel Tirana, kemi përcaktuar prioritetet tona për sesionin e ri parlamentar, ku ndër të tjera kanë qënë edhe kërkesat për komisione hetimore. Në 5 tetor të 2023-shit, pra vetëm një muaj më vonë, majoranca kështë marrë vendimin, vendim të marrë në konferencën e kryetarëve, për të rëzuar dy komisionet hetimore që kështë kërkuar opozita bazuar në
vendimin e grupit parlamentar kur u bashkua grupi parlamentar, që ishin kontratat e sterilizimit dhe check-upit dhe kontrata, më fal, dhe të dhënat e Teamsit. Në 12 tetor, me arrogancë, u vendos rrëzimi i këtyre dy komisioneve hetimore. Dhe opozita në atë moment vendosi të reagoj duke mos pranuar këtë vendim në shkelje të drejtave kushtetuse të saj. Po në atë seans, pra në seansën e 12 tetor, se ka një shkak për cilën nisi aksioni opozitës në kuvënd. Po në atë seans, ne na u mohua drejta për të caktuar ne, cilët përfaqësues donim ne të kishim tek procesi reformës zgjedhore. Pra propozimi jon për të ndryshuar përbërjen e komisionit, jo në atë moment u votua. Sepse kishte një muaj që ajo që kishte deklaruar kryetaria e parlamentit që Zorzim Basham ka sjellë një shkresë. Ajo ishte loja për grupin parlamentar, pra s'kishte lidhje me to. Po them në 12 tetor u vendos rrëzohet dhe kjo kërkesë grupit parlamentar për ndryshuar përbërjen. Pra ishin tre çështje në atë seancë plenare që sollën reagimin e opozitës nga i moment e në vijim për të mos lejuar zhvillimin normal të seancave plenare. Nuk ka patur një strategji, kur ta ndërtojmë atë strategji që ne do të bojkotojmë kuvendin, do të bllokojmë punën e kuvendit, do të dalim nga institucionet e me radhë, sepse rruga që do ndjek Partia Demokratike është kjo, unë bie dakord me ty, po ne nuk kemi patur një strategji për të bllokuar punimet e kuvendit. Përkundrazi, Partia Demokratike, siç ju e dini, për shkak gabimeve që janë bërë në të shkuarën, ka një rezolut të organeve drejtuese të saj që thotë ne nuk bojkotojmë kuvendin, ne do të marrim pjesë në institucione, është rezolut e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Nuk mund të ketë më kurrë djegje të mandateve, detyra jon është përballje me Edi Ramën në institucione, po sigurisht edhe jashtë institucioneve në rrugë, në bashkëpunim me qytetarët. Protesta doli për shkak të vendimeve të 12 tetorit. Pra rrëzimit të komisionit Teamsit, rrëzimit të komisionit hetimor për kontratat e në shëndetësi dhe të ndryshimit të përbërjes. Dhe nuk ka patur asnjë negocim me majorancën për të na caktuar ajo kush janë komisionet që do ngrihen. Pra, vinte ajo gishtin dua këtë, apo dua atë, e ajo që ka ndodhur është kjo dhe unë pa e them. Kush e zgjodhi? Kush është komision të ndrirë? Grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Nëse kush mund të ndrirë një komision për çantarët e Edi Ramës? Kishte një shkak për cilën nisi protesta. Komisioni dhe ajo... Për çantarët e Edi Ramës, kush e ndrirë nëse? Për çata e ka 2 vite që është kërkuar ai komision dhe është zhduar. Po pyesni ata që e lanë rrugës, nuk kam lënë rrugës. Ju jeni ngjitur grupi për të drejtat e opozitës në Parim. Patjetër. Dhe apo për të drejtat tuaja si ne kemi reaguar ndaj një veprimi konkret të majorancës. Ndaj që lidheshe së majorancës në Parim. Patjetër. Ndaj të drejtës për komisionet hetimore. Nisur apo për të drejtat tuaja personale për komisionet hetimore. Po. Kishte 2 komisione hetimore që ishin kërkuar në seancën e 12 tetorit dhe u shorozuan dhe reagimi jon erdhi për shkak të atij vendimi. Në momentin që Edi Rama vendos pas 5 muaj rezistencë të deputetëve të opozitës që të zhbëj vendimarrjen e vet të gabuar dhe antikushtetuese, kjo nuk mund të konsiderohet si legenosje e opozitës. Përkundrazi, ishte rezistenca jon që detyroi Edi Ramën të tërhiqej nga vendimi i 12 tetorit për rrëzimin e të dyja komisioneve hetimore. Nuk ka pasur asnjë negociat për drejtat tona, ka patur një reflektim të majorancës që ai ishte një vendim i gabuar dhe do duhet uleshe me opozitën për të respektuar të drejtat e opozitës. Edi Rama ju ka refuzuar. Po. Të paktën më sa mbaj mendun në nëntor ka deklaruar pak para ndryshimit të ligjit për komisionet hetimore. Me këtë ligj nuk mund të ngrihen komisionet hetimore, po bëjmë ligjin e ri që është cili gjerman dhe pas kësaj do të ngrihen komisionet hetimore. Jo, Edi Rama thotë jo, nuk u dorëzoa para jush, por u miratua ligjin e ri dhe fanë dorëtoj. Dhe diçka tjetër, Taulant Balla. Dhe diçka tjetër, Taulant Balla në 10 tetor, në prag të festave të vitit të ri, ju ka thënë gazetarëve se ne tashmë jemi të interesuar për, kjo është në ligjrat të drejtë, për normalitet në parlament,
Me këtë komisioni. Prandaj po bën gjithçka me lajme me fake. Prit, me këtë ligj, ja çfarë ka thënë? Ja çfarë ka thënë? Prit, të gjitha vendimet që ka marrë konferenca e kryetarëve. Ja çfarë ka thënë? Ja çfarë ka thënë? Me këtë ligj për komisionin hetimor në UAJ, sepse ata nuk kanë mundësi të hetojnë asgjë, pasi është pa media, dëshmitarët i trasin ne, i thotë administrata. Pra ju ka janë komisioni pa. Esër dato, spari ka patur një reflektim majorancës përpara se ndryshonte ligji që thoshte opozita do duhet ripërsëris kërkesat dhe të ndryshoj objektin mbi bazën e asaj që mendonte Edi Rama. Dhe ka patur një refuzim të vazhdueshëm prej nesh duke i konsideruar kërkesat tona në përputhje me kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Sigurisht si pas kushtetutës, majoranca dhe opozita të duhet të dakordsoj objektin e hetimit. Pra ka një proces, jo. Dialogu po, ka absolutisht po. Dhe këtu më beso mua mund t'jap me dhjetra vendimet gjykatës kushtetuse, që e vetmja çështje për cilën mund të diskutohet në organet e kuvendit, kur paraqitet një kërkesë për komision hetimor, është objekti. Pra, do duhet ketë dakordsi për objektin. Sigurisht, pa i mohuar të drejtën thelpsore të opozitës, po është kështu, eksaktësisht, kështu si që po themë. Shështu, e thot ligjë gjerman, ne kemi bërë analizë krasuse. Po s'ka një ligjë gjerman, po të kushtetuta dhe s'ka një ligjë. Asë njerë kushtetuta, gjukata kushtetuse. Po mund të gjekë këtu vendime të anisat tuash. Me ligjë në rrë, me ligjë në rrë, gjukata kushtetuta nuk ka asë një vendim që të thot që objekti. E ke gabim. A e thot miratorët, me një herë. Miratorë, dhe vetëmja gjë për cilën falë. Ti mund të planin e punës, po, bashkë, po flet me një jurist përballë. Ka 10 vendime të gjykatës kushtetuese që thon e vetëmja çështje. Duhet negocosh objektin ti ke mbaruar s'ka mëse komisioni. E vetëmja çështje për cilën mundet që majoranca të ketë një propozim alternativ, kemi qenë bashkë dhe ti ke thënë po kështu është. Pra majoranca është e detyruar që kur ka kontestime për objektin, e vetëmja çështje ku mund të ketë kontestime, pra nuk diskuton ngritjen e komisionit hetimore, po e vetëmja çështje ku mund të ketë kontestime, ka lidhje me objektin. Në këtë rast, thotë gjykata kushtetuese, është e detyruar të jap një propozim alternativ. Çfarë bën këta? Kur ne kërkuam komisionit hetimore, këta thanë rrëzohen komisionit hetimore, ne nuk japim propozime alternative. Po doni, rishikoni ju në objektin, madje ne nuk ju tregojmë as për çfarë kemi kontestime. Tani kemi ardhur në pikën që po, kanë reflektuar, zbatojnë kushtetutën, të bëjmë propozime alternative për objektin, një ofertë që unë ja kam bërë në konferencë kryetarës të përgjithësisht është publik në 29 shtator të 2023-shit, mirë po në atë kohë Edi Rama ishte mësuar me një model të opozitës në kuvend që i rrëzonte komisionet hetimore, bëhesh e pak zhurmë në një seancë dhe të nesërmen sidheshim se kur nuk ishte ndodhur asgjë. Dhe e di pse, sepse në vend që të merreshim me Edi Ramën dhe dhunimin e drejtave kushtetuese që Edi Rama i bën të opozitës, ne kishim zgjedhur një rrugë gabuar të merreshim me njëri tjetrin. Kur hoqëm dorën nga kjo, vendosëm përballeshim me Edi Ramën. Dhe zhbërja e seancës apo votimeve të 12 tetorit nuk është tërheqje e opozitës, është absolutisht tregues që po rezistuam, po nuk u nënshtruam kur shkelen drejtat kushtetuese deputetëve apo të opozitës kuvend, por të njëjtin reagim do duhet bëjnë dhe qytetarët për drejtat e tyre kur dhunohen nga ekzekutivi apo nga qeveria. Sigurisht që rezistenca sjell një tërheqje të atij që të ka dhunuar të drejtat. Pra nëse do na kishte caktuar Edi Rama kë komisione do ngrenim. Nëse do na kishte diktuar Edi Rama bisedimet apo formatin dhe nëse ne do kishim negociuar jashtë një tryeze institucionale ku nuk kemi ikur si strategji apo me dëshirë, po kemi qenë të detyruar për shkak të sjelljes së majorancës. Si erdhëm te konferenca e kryetarëve, ju e dini ka patur një nxitje të partnerëve ndërkombëtar për të patur dialog politik. Dhe kjo thirrje e tyre është bërë nëse zgaboj nga tetori apo nëntori në vimësi. Si kryetari i grupit parlamentar të PD, si kryetari i partisë, në çdo dalje publike ka thënë po, ne jemi të gatshëm të ulem në dialog politik. Ne nuk refuzojmë dialogun në institucione, se përsëris kemi vendimarrje që nuk ikim nga institucionet. Është interesi i Edi Ramës që ne të bëjmë ato që ndodhi në 2019. Një sekond. Edi Rama ka interesin e të bëjmë ato 2019-s. Dorëzoj mandatet dhe të ikim nga kuvendi, pra të ikim nga institucionet. Jo,
strategia që ka zgjedhur grupi parlamentar i PD-s dhe Partia Demokratike është përballje me Edi Ramën në institucione, përballje me Edi Ramën jashtë institucioneve. Dialogu është procesi i diskutimit normal parlamentar në institucionet e Kuvendit. Dhe pas 5 muaj. 12 tetor 2023, më falni sekond, se ti marrim me radhë sepse mos ta bëjmë. Në 12 tetor 2023 thonë ju, neve ikëm nga parlamenti, bëm atë, vendosëm të bëjmë rezistencën. Sepse na muan këto. Atëherë, në 12 tetor 2023 ju kishit një ligj për komisionet ndërtimore, të cilin nuk është marrë. Që do me thënë? Që do me thënë që nuk keni ta kesh, më, nuk e riktheni dot më 12 tetorin. Ta kesh të qartë, pa, që ta kesh të qartë. E dyta, nëse majoranca ka vullnet, keni rregullore të kuvendit të cilat nuk është marrë. Nëse majoranca ka vullnet për bllokuar hetimin parlamentar, e ka bërë edhe në të shkuarën me ligjin e vjetër. Të kujtoj këtu dy komisione që ne ngritëm në këtë legislaturë. Në komisionin e incineratorëve, një moment, në komisionin e incineratorëve u desh ndërhyrja ambasadës amerikane që majoranca të riktheshe në punën në komision. Pra edhe me ligjin e vjetër, nëse majoranca dëshiron dhe të blokoj dhe opozita nuk reagon, ajo është shkelje ligje, nuk është bërë kësaj gjëje, jo, më nuk ishte shkelje ligje. Shkelje ligje është. Jo, ta shpjegoj unë pse nuk ishte shkelje ligje. Kush është senatorëve? Ta shpjegoj unë, po. Edhe se nuk, edhe se nuk ishte. Jo, si ishte zgjedhja. Zgjedhja e afatit komisionit. Jo, ta shpjegoj unë. Me zgjedhja e afatit atë. Domo djosh pak tani se nuk ishte zgjedhja e afatit. Ishte të dyja komisionet dhe ai zgjedhjeve. Edhe ai i senatorëve u bllokuan sepse plani i hetimit sipas ligjit vjetër dhe tek plani i hetimit përfshihen dëshmitarët, provat, pra çfarë do hetoi komisioni, miratohej me vendim të ndërmjetëm. Dhe çfarë bën socialistët në të dyja komisionet? Votuan kundër planit të hetimit. Unë kam qenë antar i komisionit hetimor për zgjedhje dhe dipse refuzuan planin e hetimit, sepse ne kërkuam të vinin si dëshmitar në komisionin hetimor për zgjedhjet Arben Kraja, që ishte në atë ko drejtusi SPAK-ut, dhe patronazhisti i ti që rezultonte nga databaza. Për ta bërë drejtusin e SPAK-ut të ndërgjësoj, që qeveria i kështë vën një njëri pas ti që e përgjonte dhe dinte gjithë shka ndolte në familjen e drejtusit SPAK-ut. Për këta arsye, ata votuan kundër planit hetimit dhe u bllokua komisioni zgjedhjeve. Të njëjtën gjë, të njëjtën gjë. Ben Kraja është patronazhist vet. S'ka rëndësi, po them arsyet. Të njëjtën gjë bën te komisioni i incineratorëve, që drejtohej nga zonja Tabaku. U kërkua si dëshmitar Edi Rama, votuan kundër planit hetimit. U desh ndërhyrja ambasadës amerikane, për ta zhbllokuar dhe që Edi Rama të shkonte në komision hetimor. Pse ka një diferencë midis të dyave? Sepse në rastin e komisionit të incineratorëve, drejtuesi i atij komisioni bëri betejë, ndërgjësoi faktorin ndërkombëtar që po shkelet kushtetuta dhe ligji. Komisioni tjetër nuk e bëri të njëjtën betejë. Që kështu në çdo moment që majoranca do tentoj, që në çdo moment që majoranca do tentoj të bllokoj punën e komisionit hetimor, duke penguar opozitën të hetoj atë që ajo dëshiron, t'jeni të sigur, të ndovi prap të në studio të përballe me ju, t'jeni të sigur që do të marë reagimin më të ashpër të opozitës, kryetarit apo antarve në atë komision apo në atë komisione nëse ngrihen. Që të shkojmë direkt për ne, ligji është antikushtetues, ka shkuar në gjykatë, e kemi çuar në gjykatën kushtetuese, i bëj edhe sot thirrje gjykatës kushtetuese ta marrë me procedurë për shpejtuar, sepse është çështje me interes publik, derisa kjo çështje të sqarohet, për ne deputetët e opozitës ai ligj nuk ekziston dhe ne jemi të vendosur të zbatojmë drejt për drejti kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Kryetarin dhe antarët tanë në komision, do t'i shikosh nëse ngrihen gjithmonë këto komisione, në betejë, sepse do duhet miratoj me vendim kuvendi. Pa u marrë ai vendim, komisioni nuk konsiderohet, i ngritur. Ka një dakordsi në parim në konferencën e kryetarëve se ma la edhe këtë përgjysëm. Pra në përgjigje të kësaj thirrje, pas 3 muaj që unë i bëja thirrje publike kryetarës kuvendit që të ndërhynte për të zgjidhur situatën, se përsëris nuk e kemi patur strategji bllokimin e punës kuvendit. Kur ta vendosim strategji, do dalë këtu përpara unë kamerës, do them ne kemi strategji që të mos lem të funksionoj kuvendi. Dhe motivin e kemi politik. Por ky bllokim që i kemi bërë kuvendit në këtë rast,
ka patur shkak seancën e 12 tetorit. Dhe pas 3 muaj që uni bëja thirrje publike kryetares kuvendit, më në fund kryetaria kuvendit vendosi tras në një takim informal kryetarët e grupeve parlamentare, dy kryetarët e grupeve më të mëdha dhe dy grupet më të vogla, ku palët parashtruan shqetësimet dhe arsyet pse kuvendi ishte në situatën ku ishte. Vërejta një reflektim nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste mbi situatën në kuvend, morëm një javë kohë për të menduar se si zgjidheshe, se cili grup mori një javë kohë se si zgjidheshe kjo situatë, dhe ram parimisht dakord në atë takim informal për të thirrur një takim të konferencës së kryetarëve, dhe nuk kam zgjedhur më kot formatin, sepse konferenca e kryetarëve është një mbledhje e një organi drejtues të kuvendit, ku gjithçka që thot Gazmend Bardhi, cili do prej antarëve të asaj konference, regjistrohet me audio dhe sigurisht në proces verbal me shkrim. Unë kam shkuar me zgjidhjet e mia, grupi parlamentar i Partisë Socialiste ka shkuar me zgjidhjet e veta dhe në fund të asaj mbledhje kemi rënë dakord në parim për të zhbërë dy vendimet për rrëzimin e komisioneve të shëndetësisë të Timsit që ishin shkaku që na çuan në atë situatë në kuvend dhe për të patur një përfaqësim real të opozitës në proceset që lidhen me reformat. Pra që të mos zgjedh Edi Rama se kush e përfaqëson opozitën në procese reformash që janë në dobi të qytetarëve. Ky është diskutimi, ky diskutim është bërë në institucion, në konferencën e kryetarëve dhe nuk ka asnjë gjë pas këtij diskutimi. Në këtë moment që flasim, kanë nxitur dialogun politik mes palëve, pa diskutim. Nuk ka rëndësi çka kanë bërë, un po them. Kanë nxitur dialogun mes palëve, nuk kanë hyrë dhe siç e kanë qartësuar edhe vetë. Nuk ndërhyjnë në dialogun apo negociatat mes palëve politike në institucione, sepse i është viti 2024 dhe secili prej nesh do duhet të tregoj pjekurim për diskutuar në institucion. Por kanë nxitur pa diskutim dhe unë jam mirë njohës dhe falenderues që kanë nxitur dialogun politik. Thelbi është ky që po them unë. Ne nuk kemi strategji, ne nuk kemi strategji për bllokuar apo bojkotuar punën e institucioneve. Kur ta kemi atë strategji dhe të ndjekim atë rrugë, do dalë tu para qytetarëve, para shqiptarëve, do them, ne kemi marrë këtë vendim, strategjia jonë politike është kjo dhe synojmë të arrijmë këtë. Po pra, nuk e kemi këtë strategji, sepse ka një vendimarrje të strukturave të partisë që e ka konsideruar gabim në të shkuar dhe fa ka rezultuar gabim, bojkotin dhe institucioneve, lënja e mandateve, ikja nga proceset, ikëm nga procesi reformës territoriale, tani kemi 8 vite që themi, apo ne do të këshim marrë pjesë të procesi i reformës territoriale, se ishte gabim. Dhe ne nuk mund të përsërisim her pas here të njëjtat gabime. Ma le valor dhe mua të kontim. Tani, ju në 12 tetor ikët sepse u mbush kupa. Se ishin 8 komisionet i mua të refuzuara. 6 për para ti, pa. Dhe 2 u refuzuan, 6 dhe 2 u refuzuan aty me vot në kohën që ju kishit të rezolutën për Kosovën. Po. Në seancën e rezolutën për Kosovën. Ikët ju. Në atë kohë juve ikët për të kërkuar, dorët në protestë, vendosët të bënë rezistencë në parlament, prishin seancat, për të kërkuar të drejtat minimale të opozitës, ku nuk përjashtohet asnjë deputet, qoftë deputet i Bashës, apo jo. Thonë që çka komisioni ka kërkuar Bashën, çka e ka kërkuar. Jo, ideja ishte që të ndiqte në kohë. Se unë s'mund të them, po protestojnë kuvend në tetor 2023. E dyta është se ka rrëzuar Edi Rama një komision në tetor 2021. Po edhe atë, do merja damkën e njeriu të vonuar. Sepse unë s'mund të reagoj për një ngjarje që ka ndodhur dy vite më parë. Sikundër ka dhe ka një keq kuptim nga ana jote, më merr çdo dalje time publike apo të Sali Berishës publike. Tet komisione thoni ju. Është e pavërtet. Tet komisione. Është e pavërtet. Kemi folur, do ta shpjegoj pse kemi përmend tet komisione. Në total kemi thënë janë bllokuar 8 komisione. Protesta e opozitës ka të bëj me ndalimin e hetimit për kontratat në shëndetësit, lutem media për kace.
Gjithmonë kemi përmendur kontratat në shëndetësi, sistemin TIMS, kontratat në shëndetësi, sistemin po, edhe konfliktin interesi. Pra, kemi përmendur vetëm këto, vetëm këto. Nga dëshirat kemi marrë dytën. As ato tre as kemi marrë. E treta është në proces shqyrtimi nuk ka. E treta është në. As dy kemi marrë, as ato. E treta është në proces shqyrtimi nuk ka vendim. Por të rozuar po themi që nga 3 ke marrë 2 të pakën. Jo, jo, një sekund. Nga 8 ke marrë 8 në 2 ta ka bërë Edi Rama. Jo, jo, s'ka lidhje, jo. Edi Rama si ja bën 8 me 2 dhe e detyruam për herë të parë në 11 vite të zhbënte vendimet që kishte marrë vetë. Ka zhbërë vendimet e seancës të 12 tetorit. Pasi dëshuar ligjin ai lutet të vinë ju të rekuzonat të morë. Po pse lutet? Sepse ka bërë ligjin si të vetë. Po si, për shembull. Sepse ma thuaj ti mua si do më pengoj, unë do jem një nga antarët në komision. Ditën që Edi Rama vendos të më bllokoj, do duhet marr parasysh. Te emisioni Chim Mega Live, ditën që është miratuar ligji për komisionet ndihmore, kam sjell variantin gjerman këtu. E di pra se kemi diskutuar. E kemi diskutuar variantin gjerman. E para njëherë thotë që në objektet e komisionit të përcaktojnë ata që kërkojnë. Mund të ketë diskutime, thotë, po çdo ndryshim bëhet me konsensusin e atyre që kërkojnë. Në këtë fazë jemi. Ju jeni në këtë fazë. Këtë aplikojmë tani. Pra, ndryshe nga sa kështë thënë Edi Rama, që ata letë risjedhin kërkesat, të ripërsërisin kërkesat e me rallë, nuk jemi në këtë fazë. Ne jemi të kjo faza që thotë edhe Ligi Gjerman. Ligi që kam bërë Edi Rama nuk është Ligi Gjerman. E di, po. Pra ndaj e kam quar në gjukatë kushtetuse. Në diskutim objekte komisionale. Pra ndaj e kam quar në gjukatë kushtetuse. Pa e ligjë në fushin ndërko, pa është në gjukatë kushtetuse. Dakor, pra, unë po zbatoj drejt për drejt. Unë po zbatoj drejt për drejt kushtetuse. E dyta, ti si e këtyra se 2 bjetetore, pra e kupton. Jo, nuk po flasë fare për 8 komisione, nuk po flasë për 2 komisione, as për 3. Po flasë për to 2 komisione dhe mjera që keni marë ju, që po thua që keni marë. E dyta, ju s'keni një regulore kuvëndi, të cilën lindita një kohë, nuk ju ka thënë, hajtë e diskutojmë dhe njerë, të prapë. Ju tha që? Si? Jo. Kështë një regulore kuvëndi, e cila e ka bërë rëndita një kohën, atë që hajajnë e opozitës. Po, atë qa? Që të përjashtojnë deputetët e opozitës, sa i do qefi, sa i do qefi, në dejnë tre muaj. Sa herë ka bërë, ka marë. Sa herë ka bërë, ka marë përgjigje. Pra, ju s'keni asim garanci. Sa herë ta bëj, do marë përgjigje. Garancia ju e kush është? Sa herë ka bërë, ka marë përgjigje. Ju s'keni asim garanti, do marë përgjigje. Jeni këtyr pasi garanci ligjore. Pse? Jeni këtyr aty kokullu. Pse? Dhe keni thënë na falin për të që keni bërë. Po pse? Ne... Sëpse ti minimalisht duhet të merje... U shbën vendime tona, apo u shbën... Ti minimalisht duhet të kreçuar një regulore në reja të parlamentit, dhe ato ne po. Do e shikon regulore dhe me ato e veqon të tuaj. Nuk kam dërmën të hyjë në tila bisedime me majorancë. Duhet minimalisht duhet një ma ligjë një gjerman, mo ta mo, dhe da qonë të fazën ligjë një gjerman, dhe da me atorën e ta. Në qofë se ligjën për komisionet, qofë ligjën për komisionet të dimore, qofë regulorën e kuvëndit, i kemi dërguar në gjukatën kushtetuse. I kemi quar, për ju ata duhet me atorën versionin e vërtet. Sa po të ketë një vendim të gjukatës kushtetuse, atje e cikur do ketë një strategji të opozitës në raport me të dyja këto akte ligjore që ti përmënde. Por unë i kam qëndruar strikt, unë dhe grupi parlamentari, kemi qëndruar strikt tre kërkesave që kemi patur, pa shtuar asë një kërkes tjetër, dhe sigurisht kur zhbëhet, shkaku për cilën lindi aksioni, pa diskutim që aksioni bie. Çdo rast tjetër do i shërbente alibis Edi Ramës, që thoshte studio më studio dhe kancelarin ndërkombëtare në çdo kancelari, në çdo kancelari. Edhe të uran balla, po për talë e djemo. Edhe të uran balla, për të uran balla dhe talë e djemo. Ti jemi sinqert, kam kohë që nuk e shoh Taulant Ballën. Kam kohë që nuk e shoh Taulant Ballën. Fundi botës. Kam gjëra më të rëndësishme për të bërë. Fundi botës është Taulant. Kam gjëra më të rëndësishme për të bërë. Taulant Balla. Çfarë keni rënë dakord në konferencën kryetare? As Taulant Balla, as Edi Rama. Çfarë morë zonë? Ato janë Edi Rama, në moshën e Edi Ramës. Është gabim. Në moshën e Edi Ramës. Ato kërkesa hapë se ti flet me atë që keti në kokë që duhet mërnim ne. Zotri, kemi marë ato që keni kërkuar. I kemi marë pra ato që nisë. Që komisioni e timor nuk diskutohet. Ke gabim pra. Objekti diskutohet dhe majoranca si pas kushtetutës po ta përsëris ka të drejtë të bëj formulime alternative. Nëse unë nuk jam dakordim për formulimin alternativ, nuk ngrihet nuk e çon dot përpara majoranca objektin e saj pa dakordsinë time.
Në këtë fazë pra jemi, pra e kam fituar të drejtën time, është majoranca, nëse ke fituar me vepër, me ligj. Është majoranca, ligji zbatohet. Është majoranca që ka sjell formulimin. Minimalisht ligjin, për çfarë garancie ke ti? Ka sjell formulimin, alternativ. Kush është garancia juaj? Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Kushtetuta e Republikës ka qenë dhënë para. Eksakt, pra. Tani, por tani, ndryshe janë para, kemi ligjin që nuk ju favorizon. E kuptova. Që ka bërë drama si do. Dhe ne do bëjmë gjetimin që duam ne. Të çonë ligjin tuaj të miratoj. Ku? Për komisionet dimore. Të pasën çonë projekt. Pasi të shprehë gjykata. Rregullon parlamentin tuaj të miratoj. Pasi të shprehë gjykata kushtetuese. Po s'ka nevojë për gjykatë kushtetuese, parlamenti po më s'ka nevojë për gjykatë kushtetuese, s'ka nevojë për parlament. S'ka nevojë për vetë vetëm për ty. Dakor. Po dakor me anton dakor. Ka nevojë për garanci ligjore. Po pra, garanci ligjore. Socialist nuk i keni. Garanci ligjore. Jo, se çapi te kasapi. Garanci ligjore, garanci ligjore. Ne ju bëri dhe nga bimë me Luzim Bashën. Do të pa kush janë vendimet e 12 tetorit që nisën aksionin, kush janë vendimet? Kush janë vendimet? Po çfarë ne ikëm ose ndryshoi Rama? U zhbën pra, u zhbën vendimet. U bën represive në Rama. U zhbën vendimet. Jo, jo, Rama zhbën vendimet. Kto u zhbën vendimet. Po komisione mundi me ato. Ti kishe te koka jote që ne kishim kërkuar 8 në fakt, 8 ishin në gjithë kokën time periudhën po. Unë kam dëgjuar juve që në gjithë periudhë ka qenë kur kusht që do duhet ngrihen 8 komisione hetimore. Po na futi Antoni, çfarë ka rritë teknikalitete? Do të teknikalitet kjo. Kjo është vërtetë për bazat që kanë ndodhur. Çfarë ka rritë kryesia kryetare dhe pyetja është, kemi rënë në parim dakord për ngritjen, për zhbërjen e vendimeve të kuvendit që rrëzonin dy komisionet tona hetimore dhe ngritjen e këtyre dy komisioneve dakord tonë. Na është bërë me inxhinieri si jam. Dakord, dakord, jam sport. Do ta shikosh atë. Na është bërë valla, si çfarë si u zhbën ato? Do ta shikosh atë. Si do zhbën ato? Do ta u zhbën pra me vendim. Si do zhbën? U zhbën me vendim. Si ku do ngrihen të dyja? Kush e ka marrë vendim? Do di konferenca e kryetarëve. Kur e mori? Pra është rënë të martën. Ku është publikuar vendimi? Ja, kërkoja këtë vendit, unë po të sjaroj, kam qenë në mbledhje. Si zhbëhet vendimi parlamentit nga komisioni kryetar? Është rënë. Ai që votohet në seancë plenare është zhbëhet nga komisioni kryetar. Është rënë. Do ka dhënë seancë plenare, do ta miratoj qetësoj një sekondë. Po mos u thuaj zhbëhet. Po është bër pra, është bër. Konferenca e kryetarëve ka marrë vendim. Konferenca e kryetarëve ka marrë vendim, këtë po të shpjegoj. Do kalojnë parlament. Po patjetër do kalojnë parlament. Zhbërja e vendimit. Po patjetër. Do ngrihen të dyja komisionet hetimore. Zhbërja. Po ngritja e dy komisioneve. Ngritja në zhbërje të vendimeve. Kuadri ligjor. Po ngritja nuk është kuadri ligjor. Po çdo më thëmë komisionet. Po ligji, ti ke drejt të ribësh. Ligji sakton objektin. Do ribësh kërkesën e mbaroj. Po unë nuk do ta ribëj kërkesën, pra këto po të shpjegoj. Ti nuk do ta ribëj kërkesën. Po shkeli rregullores, po s'është shkelje rregullores pra. Do ta shohim. Një vendim antikushtetues konstatohet nga kuvendi që është antikushtetues. Zhbëhet dhe ngrihen komisionet hetimore. Do ta shohim se po të sqaroj. Ja, se dini se do funksionojë fare. Dhe po të sqaroj, as në objekt opozita nuk heq dorë as nga hetimi i sistemit TIMS, as nga hetimi i kontratave sterilizimit që kapit në sektorin e shëndetësisë. Pra nuk ka në këtë rast asnjë tërheqje të opozitës në raport me hetimin e këtyre çështjeve. Sikundër në veprimtarinë e komisionit, po ta përsëris, nuk do të lejojmë asnjë pengesë të të drejtës së opozitës për hetim parlamentar. Dhe çështja e dytë, me cilën ka gjithashtu një dakordsi në parim, është përfaqësimi real i opozitës në proceset e reformave, pra pa përjashtuar asnjë reformë. Përfshirë ligjet që kërkojnë shumicë të cilësuar dhe kërkojnë konsensusin mes palëve politike në kuvend. Dhe çështja e tretë që ka qenë kushti jon i tretë ishte marrja në shqyrtim e projekt ligjeve që kanë propozuar deputetët e opozitës, që kishin 2 vite që mbaheshin nën sërtar dhe nuk futeshin në procedurë parlamentare si pas regulore së kuvendit. Për të treja çështjet ka një vendimarrje në parim që do duhet të konkretizohen me vendimarrje konkrete të konferencës kryetarëve dhe pastaj si përngritjen do miratohet një kalendar i posaçëm me afate konkrete të shqyrtimit në komision dhe në seancë plenare dhe do ndiqet me përpikmëri nga konferenca e kryetarëve që komisionet dhe seanca ti marrë në shqyrtim si pas afateve që ka vendosur konferenca e kryetarëve. Ju pra, dëshkojnë në seancë normale? To janë të treja...
jo në qofë se nuk bie dakord në konferencën e kryetarëve që këto të miratohen, pa diskutim që do të vijoj aksioni i opozitës në kuvënd. Nuk ka asnjë tërheqje nga aksioni. Sekundë po shpjegoj, nuk ka asnjë tërheqje nga tre kërkesat tona. A mund të shtojmë ne kërkesa? Po patjetër, mund të kishim shtuar edhe 200. Sekundë mund të jetë strategjia me këtë regjim, me këtë regjim të Edi Ramës, mund të ndiqet, mund të ndiqet edhe strategjia që për efekte për shkaqe politike ne nuk e njohim Edi Ramën. Nuk njohim, ton mos m'dil tani nga e drejta kushtetuese e opozitës tek deputetët e partisë. Kishi sigurisht. Është drejta kushtetuese e opozitës. Do ta zgjidhim me ato, po nuk kemi akoma në atë fazë. Po prason ai 40 ditë ka bërë çaj ka dashur. Do ta zgjidhim me ato. Por ideja është që pa garanci ligjore. Ideja është që kemi kërkuar tre gjëra. Jemi ullu për të biseduar në konferencën e kryetarëve për të treja gjërat. Kemi marrë zgjidhje për shqetësimet tona për të treja gjërat. A ka gjëra tjera për cilat ne mund të reagojmë sa të duash? Ku ka qenë takimi fundi që keni pas me zotin Çuçi? Po s'kam pas takim me zotin Çuçi. Zotin Çuçi kam takuar të martën në konferencën e kryetarëve. Janë caktuar dy persona. Burime gazetarësh thonë që zoti Rama është tërhequr nga këmarrveshje që është arritur në konferencën e kryetarëve dhe madje as ndërmjetësit ndërkombëtar nuk po e kontaktojnë dot në telefon. Problemi i tij në raport me shqiptarët, nëse tërhiqet dhe nëse tërhiqet, pastaj është besoj një lajm i mirë për Antonin, që nuk respektohen të drejtat kushtetuese të opozitës. Edi Rama, Edi Rama ka nevojë që për të qëndruar në pushtet prolloj gjithmonë opozita. Nëse nuk ka vendimarrje të dakordsuar të konferencës kryetarëve për të tre aktet që ne kemi rënë dakord, pa diskutim nuk ka asnjë tërheqje nga aksioni i opozitës. Unë kam shprehur publikisht që grupi parlamentar i PD-s i qëndron dakordsisë në parim që kemi rënë në konferencën e kryetarëve, gjithçka është diskutuar aty, është regjistruar me audio dhe në proces verbal me shkrim, që kështu do shikojmë në ditët në vijim se si do shkoj procesi dakordsimit të treja akteve. Sigurt është që nuk ka asnjë tërheqje të opozitës dhe nëse ajo që është dakordsuar në parim nuk realizohet, nuk ka për të patur. A keni pasur pas kontakte në kuvend me zotin Çuçi pas mbledhjes? Jo, nuk kam patur me zotin Çuçi, kam patur me personin që kanë caktuar grupi mazhorancës për të shkruar tre projekt vendimet që duhen në këtë rast, dy për seancën dhe një për konferencën e kryetarëve dhe jemi ende duke punuar për të finalizuar të treja aktet. Kur prisin të finalizojnë? Besoj, nëse do t'ishte në dorën time, do duhet i këshim finalizuar brënda, po them, 24 orëve që në la ko konferenca e kryetarëve. Kolegët kanë marrë pak më shumë kohë dhe kanë marrë pak më me, po them, më me nga dalësi këtë proces. Seanca radhës kur është? S'kan ata nëzitim, as ne nuk kemi nëzitim. Seanca radhës është në 21 mars 2024, të jetën e ardhshme. Dhe në qofë se nuk ka ndodhur, do të vazhdoj njëti aksion, nuk ka asnjë tërheqje të opozitës nga qëndrimi i saj. Çim ne kemi qenë dëshmitar gjithë bashkë, edhe Antoni bashkë me mua, që çdo ditë Edi Rama, përfaqësues të Edi Ramës, analistët e Edi Ramës, gazetarët e Edi Ramës, thonin që kuvendi është bllokuar jo për tre kushte që vendos opozita, po për ca shqetësime të tjera. Ja që frashkuar një gazetar që nuk është analist i Edi Ramës, është shqendrime shumë kritike ndaj zotit Rama, po thotësh në profilin tim në Facebook. Nuk e mohon. Lutfi Dervishi ma kaloni pak në ja çfarë thotë. Ai dhe unë, kur e bën ai është pazar, kur e bëj unë quhet marrëveshje, kur e bën ai është tradhti, kur e bëj unë është patriotizëm, kur e bën ai është vasal, kur e bëj unë jam partner, kur e bën ai është frikacak, kur e bëj unë është burrëri, kur e bën ai është pafytyrësi, kur e bëj unë është dinjitet, kur e bën ai është manipulim, kur e bëj unë është strategji, kur e bën ai quhet poshtërsi, kur e bëj unë quhet politik. Ka parasysh marrëveshjet me Ramën, ka fjalën ndërmjet ne nuk kemi bashës dhe jo, ne nuk kemi ndërmjet bashës dhe ju. E qartë, po, ne nuk kemi asnjë marrëveshje me Edi Ramën. Sikundër nuk kemi ulur as në kafe, as në zyrat mbyllura me Edi Ramën.
dialogu politik mes mazhurancës dhe opozitës në kushtet normale në kuvend, pra pa ndodhur ky aksion, ndodh çdo ditë. Ndodh në konferencën e kryetarëve, që ishte edhe ky formati, ndodh në komisione parlamentare, çfarë bëjmë ne në komisione? Flasim vetëm me njëri tjetrin. Jo, ne flasim mazhurancë opozit. Ata mbrojnë qëndrimin e vet, ne mbrojmë qëndrimin ton që mendojmë që i shërben interesit publik. Edhe në këtë rast ka ndodhur kjo gjë. Jemi ulur në konferencën e kryetarëve dhe jemi kthyer mbrapsht 5 muaj, jemi kthyer në 12 tetor. Pra ky do të ishte një diskutim që ne do duhet ta bënim në tetor. Arroganca e Edi Ramës dhe modeli që ai kishte ndërtuar në kuvend. Nisur edhe kam thënë dhe më parë, nisur edhe nga një turp që kishim bënim ne deputetët e opozitës, që në vend që të gjithë bashk të merreshim me Edi Ramën, në çdo seancë plenare merreshim me njëri tjetrin. Kjo është periudhë tjetër. Si periudhë? Po pra periudhë tjetër, po. Sesionin e shkuar. Si, është para sesionit, sesionin e shkuar e fillon shumë mirë bashkuat. Po pra në atë, po eksakt. Dhe prandaj vjen ky reagim. Po, prandaj ka ardhur reagimi Edi Ramës. Edi Rama e mori atë vendim pa për të rrëzuar komisionet e timore, sepse ishte mësuar në të shkuar, s'kishte asnjë reagim të opozitës, jo nuk kam thënë asnjëherë do bëj revolucion, mos më vër fjalë asun as kush tjetër. Partia Demokratike. Jo, as Partia Demokratike nuk ka thënë do bëjmë. Absolutisht, mos bindja civile bëhet në rrugë, nuk bëhet në kuvend. Në kuvend jo, në kuvend ka patur sigurisht ak mos bindje civile është të pengosh me forcë zhvillimin normal të kuvendit. Në ajo protest apo mos bindje civile në kuvend, pra mos lejimi i punimeve, ka patur një shkak dhe tre kushte. Pa tjetër që i te kalon, pra të po them, mos tuaj, ne nuk shpallëm revolucion në kuvend. Ne nuk shpallëm fudion, radikalizim si qëndrim në kuvend. Ne shpallëm tre kushte dhe rezistuan deri në plotësimin e tre kushteve. Pa plotësim. Po më kjo është qëndrimi jo. Pasi garancion plotësimin e tyre. Po tani dakord. Me marrjen e disa prej atyre në kushte komplet të tjera, me një rregullore të tjera dhe me ligj për komisionet e marrëdhënieve. Dakord, po, është vërtet. Apo jo? Po. Dhe pasi garanci ligjore për këtë gjë. Kemi garanci kushtetuese. Kjo marrëveshje që kemi bërë konferencë kryetare. Kemi garanci. Ju ka gjetur pa përgatitur, se ju nuk kemi çuar as. Si jera pa ta gjetur pa përgatitur. S'kemi çuar asnjë projekt, asnjë ndryshim ligjor i cili ju garanton zbatimin e saj. Kemi pas kusht. Ju garanton Lidhja Nikola me Bleni Qushi. Nuk kemi pas kusht. Tani, ju e garanton. Edi Rama kundër, ikna. E garanton kushtetuta. Ose ju garantojnë ta. Që ju kanë, e garanton kushtetuta. Ta që ju thanë bravo ju qoftë në komtarë. E garanton ambasadorët e BE-s. E garanton kushtetuta. Jo nuk pret të drejtë mia nuk pres me garantoj asnjë ambasador. Të cilët negociuan, a ishtë ata i negociuan? Jo nuk ishtë ata që negociuan. A, kanë gënjuar ata? Po ku e ke ata që kanë thënë kanë negociuar tani se po gënjen ti. Ata kanë thënë mua kanë takuar Lidhja Nikollën dhe thanë që ne kemi negociuar apo thashë. Kemi takuar. Jo, s'kan thënë kemi. Kemi kërkuar këtë. Në dienin time nuk kanë negociuar në kombëtar. Në dienin time nuk kanë thënë kanë negociuar, kanë nxitur po e përsëris. Kanë nxitur dialogun politik mes palëve, kanë përshëndetur dialogun politik. Kemi kërkuar dhe juve që të theni në kuvend. Kemi kërkuar ne mo. Se nuk vajtet, ne kemi kërkuar ne mo, ton merr deklaratat e mia se ju po keni. Ju shkuat. Merr deklaratat e mia. Të martën konferencën kryetare ti shkove pa pritur aty dhe ishte zgjidhur që shka vet. Jo. Apo kish ndruar mendje Lindra Nikola, çfarë kish ndodhur? Po tani ishte në emision apo si ishte në emision? Ta shpjegova se si erdhi mbledhja e konferencës kryetare. Si erdhi mbledhja? Të thash Lindita Nikola pas 3 muajsh ne i bënim apel. Mori iniciativën, po shko pyete pse ktheu mendje. Mos më pyet mua, unë jam zëllënci i Lindani Kozmos. I grupit parlamentar. Ti je mua, ishin ata që bën. Ti the kanë negociuar. Po kanë negociuar pas tretën vetë. Unë të thash kanë nxitur, se negocimi është përfshihen në këtë procesin që po bëjmë ne në këtë moment në konferencën e këtë. Nuk kanë qenë mediator. Në dialog. Mediator s'kanë qenë. Eksakt. Negociator mund të kenë qenë, ti se di. Po të mund të kenë qenë. Negociator mund të kenë. Nuk e di. Ose kanë nxitur ose kanë bërë presion, nuk ka rëndësi. Nuk e di këtë. Edhe nuk kanë patur asnjë presion, sigurisht që kanë patur takime me ta. Po. Nxitje për dialog politik, cilin unë unë dhe kryetari i partisë, po besoj dhe secili koleg në çdo dalje publike, kemi thënë nga dita e parë e deri më sot që po ne jemi gati për dialog politik. Jo, për mbushje e përgjegjësisë, jo stabilitet. Stabilitet. Për mbushje e përgjegjësisë në raport
përmbushje e përgjegjësisë. Pra ti jemi idenë që ne do duhet të shmangemi përballjes me Edi Ramën në kuvend. Unë kam një tjetër strategji. Unë dua të përballem me Edi Ramën në kuvend. Jo me ligjet e Edi Ramës. Patjetër. Jo Edi Rama rregull. Ligjet e Edi Ramës i bën së shumit. Se çfarë do të bëjë 2026 rregullat e Edi Ramës? Se po i bëni njerëzit fantazojnë një shtet që është e koka juaj. Ligjet miratohen me shumicë. Me shumicë. Me shumicë në kuvend e ka Edi Rama. Një republik demokratike dhe ka ligjet ka shumë kufi për të miratuar ligjet me shumicë. Një republik demokratike ka kufi të gjatë. Nëse ne ligji është i padrejt antikushtetues, nëse ligji është antidemokratik, do duhet të drejtohet me gjykatës kushtetuese. Nëse gjykata kushtetuese ka Edi Rama, çfarë do bështi? Do sulmojmë, jo do sulmojmë, do kritikojmë. Do, pra nuk je gati për të luftuar për demokraci. Ti je gati të nështrosh, nuk je gati të luftosh. Jo, jam gati, unë po luftoj për demokraci. Ti do duash. Ti lufton për demokraci. Ti vjen në studio dhe thua. Edi Rama ka thonë çdo gjë. Ka faj pse miraton ligjet keqe? Jo, ti Edi Rama. Opozita ka faj se kthehet aty. Ka Edi Rama. Sami te Kasabi. Aty do duhet të kemi se na ka mandatuar. Dhe po fasadën Edi Ramës. Unë zotri e kam marr mandatin me djersë dhe me gjak me mandatin. Mandatin e ke marr të garantosh demokracinë. Nuk kam ndërmend t'i afal Edi Ramës. Mandatin e ke marr të garantosh demokracinë. Nuk kam ndërmend t'i afal Edi Ramës un mandatin. Të garantosh demokracinë. Ti mund të kesh dëshirë të afal mandatin Edi Ramës. Unë nuk kam ndërmend për fasadën e Tiranës. Do përfaqësoj fasadën e Tiranës, do të ndërtuar të shkoj në kuvend. Fasadën e Tiranës do bëj, nuk bëj fasadën. Bëj çartera, e to çartera e Tiranës. Po kam çuar shkres. I ke to çartera. Kam çuar shkres për të marrë çdo. E to sa ne ka Tirana, po e to atë bravo. Kam marr çdo. Po ta mbajti, po ta la Tirana. A jeni në Terezi tani? Stale Edi Rama. Po ta mbajti Edi Rama dikton mua vendimet. Po ka deklaruar çdo bëhet kurrë. Cili ka deklaruar? Edi Rama. Cili ka deklaruar? Edi Rama. Po pse Edi Rama do pyesun çka komisioni? Po provoj ta bësh nesër. Edi Mor do bëj. Provoj ta bësh. Po patjetër do ta bësh. Patjetër do ta bëjmë. Nëse është e nevojshme për të bërë, patjetër do bëjmë. Dhe po ta përsëris kam dërguar. Kam dërguar kërkesë për të marrë të gjitha të dhënat pran institucionit që është gjithashtu një detyrim kushtetues për të dhënë. Po të mos çartra. Po të bëre çartra do dalim do të them. Po të mua mendon që kam frikë për të bërë për të denoncuar një çështje apo për të bërë një Edi Rama ka punën ti, un kam punën ti me zotri. Edi Rama është. Se ke shkuar atje? Edi Rama ku kam shkuar? Kam shkuar në vendin. Ke shkuar në parlament me rregullat e timu? Kam shkuar në vendin. Parlament me rregullat që ka caktuar ai. Kam shkuar atje ku më kanë mandatuar qytetarët me rregullat e mia, me betejën time, me betejën time. Me përballjen time. Dakor? Çfarë përballje? Nuk iki unë nga përballja. Me 40 ditë për nuk iki unë nga përballja. E bëm një ratë gabime. Ikëm në 2019-ën, ja dorëzu mandatet Edi Ramës, ke thënë bravo. Ke thënë bravo ti kur dorëzum ne mandatet, mori Edi Rama mbushi kuvendin, ndryshoi kushtetutën, kodin zgjedhor. Bravo unë. Po bravo me Damianin aty po, ulët si. Bravo te ti. Dhe ulët kokën prapë te Damianin aty të sqarë bravo. Dhe po nxit tani të njëjtën gjë që ne ne mandatet braktisim kuvendin dhe t'ia lëm fushën Bosh Edi Ramës. Jo më zotri, unë do jem në kuvend. Do ushtroj përgjegjësitë e mia kushtetuese si deputet i kuvendit Shqipërisë dhe do përballem me Edi Ramën. E përsëritë një herë. Si do Edi Rama? Në çdo vend ligjet i bën shumica, nuk i bën opozita. Ka standarde demokracie. Është të përballemi. Ka standarde. Detyra jonë është të shkruajmë standarde demokratike, nuk është më demokraci. Edhe çfarë mendon ti? Se bën me ligjin ai. Ai ligjin e bën sipas standardeve demokratike. Sipas teje, çfarë do të bëjmë? Po shkruajmë standarde demokratike. Çfarë do të bëjmë po? Sipas teje. Po dalësh fare, do nuk do jemi në institucioni. Nuk ndodh më. Do marrësh popullin të tokë rreth popullit. Nuk do marrësh popullin të dorëzojmë. Ta rrezosh popullin atë. Duke ju dëgjuar ju e bën. Po se rrezon dot jetë dorëshën ka dëgjuar ju e bën një herë. Se se bën. Se vajet të Damianit pastaj. Pra duke dëgjuar të Damianit u dorëzoi atje. Që rrinë në studio se vajet të Damianit. Na thoni dorëzoni mandatet Edi Ramës dhe leni fushën bosh Edi Ramës. E gjoj, jo, jo, ata që parë për ta gjoj, e gjun, ja lëm fushën bosh, dhe ngelem në opozit, dhe ngelem në opozit 2021. Ata të gjojnë gjysmen tonë, gjysmen tjetër kur nuk gjysmen në sajsh, jo, ti s'ke qënë partizani saj, jo, tese jo, kanë qëtë sa tjerë, ta që janë kunder, ta që janë kunder, ta që janë për t'ja lëm fushën bosh Edi Ramës, pra ikni ju thot, nga përballja në kuvend. Jo më zotëri do rri në kuvend dhe do përballem me Edi Ramën në kuvend, se për këtë më kanë mandatuar. Për këtë jo më siç dua unë. E di shumë mirë ti se si bëj unë dhe kolegët e mi. Ose bën dot po ta bëri ligjin ai më. Si se bëj? Po të ka bërë ashtuar 40 ditë.
Votet Zumaraku koleg... me 40 ditë. Po se bëndot, nuk më Zumaraku mua se ju prjashtoni. Kongresi nuk përjashtohet. Mua më zë Meraku në standardin demokratik të Shqipërisë edhe për ty. Nuk përjashtohet njëri pa Merak. Përjashtohet sa duash ti. Standardi demokratik i vendit nuk shqetëson. Rriqet kam mjaftuar. Ti e pranon të standard demokratik. Kam mjaftuar se kam përballur. Kam opozit. Jam përballur, nuk jam nënshtruar, jam përballur. Po shkuar tani po po kthehesh tani. Jam përballur. Kjo që më thua ti ik nga institucioni është shikoj reatin time. Dhe tiki dhe t'ja refushën bërë që një rama. Po, së gjatë tiki, po, është të thënë përdo. Dvitri në studio. Pasaj të marrës popullin, dvitri, dhe t'i shkosh të arethosh parlamentin, dvitri, dhe t'i drosh të largohet. Dvitri, si shë një opozit dvitri në studio me ty këtu, dhe t'ka nga studio, studio opozita, edhe të them, të bëjë opozitën nga studio jashtë parlamentit. Nuk bëhet opozitë nga studio. Nuk do majo, nuk përsëritet më 2019. Po pra, bëhet opozitë akoma. Nuk përsëritet më 2019. Nuk përsëritet më. Nuk përsëritet më. Nuk përsëritet më. Nuk përsëritet më 2019. Harroje. Nuk do t'i lëmë asnjë burrë bosh. Nuk e bëni dot ju atë që nisët. Do të përballem Edi Ramën në kuvend. Në aksion jashtë kuvendit, në protesta, sigurisht në ndërtimin e alternativës dhe idesë që presin qytetarët e ndershëm të këtij vendi. Kjo është detyra e opozitës. Detyra e opozitës. Unë mendoj se vetëm Luzim Bashën. Detyra e opozitës nuk është të ikë nga institucionet. Dhe është antidemokratike qëndrimi jot që në emër të demokracisë i thua deputetëve të opozitës ikni nga institucioni. Lejani fushën bosh. Jus, bëni dot fasadën të tonë jemi jam opozita. Lejani fushën bosh. Se sumëson një njeri. Fasadë është të ikësh nga institucionet. Nga institucionet e fushtuar nga diktatorë. T'ja lesh fushën bosh. Që galën atje, Lindita Nikolës me kocën e ju. T'ja mandatet e Dirambës. Dhe ju shkoni me garancinë e Lindita Nikolës. Të bojkotosh, jo, shkoj me garancinë e kushtetutës dhe me garancinë e forcës time. Forcës time, reagimi tim. Dhe ku them tim, e kam për Partinë Demokratike, për Grupin Parlamentar të Partisë Demokratike të opozitës. Zoti Bardhi, këto konsultime dhe këto ky dialog është bërë me aprovimin e kryetarit të Partisë së Berishës? Pa asnjë diskutim që zoti Berisha është i informuar mbi situatën, siç e dini e kam thënë edhe dje në një studio tjetër me një vendim absurd. Kryetari i Partisë Demokratike ndalohet komunikimi me pjesën tjetër të leadershipit të partisë. Mirëpo zoti Berisha është i informuar, pra është informuar mbi këtë gjë dhe nuk ka asnjë shqetësim në raport me këtë çështje. Ju tashmë jeni edhe kryetari i Partisë Demokratike me mbledhjen e fundit të fshihet kombëtar. Keni zotin Berisha, keni njohur sekretar të Partisë Demokratike, nëse kryetari do të kishte mundësi të komunikonte me ju, do të ishte kundër kësaj nisme. Ju do veproni në me kokën tuaj apo do i bindeshit të vendimet strukturave? E para një nuk ka një nuk do ekzistonte një opsion i tillë sepse qoftë zoti Berisha, qoftë unë, qoftë se cili koleg brenda grupit parlamentar, ku ka hyrë në këtë aksion për e përsëris, ka caktuar tre kushte, jemi përpjekur në çdo dalje publike ti përsërisim kushtet edhe që mos krijohet keq kuptim siç është i keq kuptuar Antoni, kemi qenë krejtësisht të qartë në tre kushtet tona, dhe kemi thënë, pa u plotësuar këto tre kushte, nuk ka për të patur jetë normale parlamentare. Jemi duke bërë eksaktësisht atë që kemi thënë. Po me Komisionin e Reformës Zgjedhore çfarë ndodh? E merrni bashkë kryetarin? Komisioni i Reformës Zgjedhore s'ka donë afati në 21 mars 2024, pra ashtu siç kishte paraemëruar grupi parlamentar i Partisë Demokratike, kishte një strategji të qartë të koordinuar mes atyre që sot janë pjesë e Komisionit të Reformës Zgjedhore. I ka skaduar praktikisht sepse parlamenti s'ka deri në datën 24. Po, për ta për ta marrë zvarr reformën zgjedhore dhe për të mos pas reformë zgjedhore. Tani çfarë ndodh? Komisioni ka marruar afati sepse parlamenti nuk mbledhet para. Kodi zgjedhor apo reforma zgjedhore, si çdo ligj që miratohet me shumicë të cilësuar, do duhet të jetë një ligj që miratohet me konsensus mes majorancës dhe opozitës. Parimisht është rënë dakord që çdo ligj me shumicë cilësuar do të jetë pjesë e diskutimeve dhe shqyrtimeve në këtë mekanizëm me paritet të plotë mes majorancës dhe opozitës. Jam krejtësisht i ndërgjeshëm
që jo më kot Edi Rama nuk e lejoj opozitën deri në këtë moment përfaqësohej ashtu siç duhej në komisionin reformacionore, se nuk është i interesuar për të patur reformë zgjedhore. Po ne do ta emërojmë se Don Antoni edhe qëllimi nuk ka qenë bashkëkryetari. Kushti që ne kemi patur është që opozita në procesin. Ta sarit tani kujt po ma. Mua po ma thua shkon Edi Rama. Po nuk të shkon kjo. Ty ta them. Po nuk të shkon. Pra. As mua as Ali Berishës ja thua dot. As mua as Ali Berishës nuk ja thua dot. Do zonim. As mua as Ali Berishës nuk ja thua dot. Çfarë po bëj? Po përmbush përgjegjësitë mia në raport me qytetarët. Çfarë për shkakun? Ja pra kjo është përgjegjësia për ballë me Edi Ramën në çdo formë po pra, dhe me çdo mjet. Se më thënë të vjetë tor. Jo ti ali. Të vjetë tor i kërkoj bashkëtarë komisionin. Jo kërkova. Ja ta them mund çfarë kërkoj sepse kishte një strukturë në kuvend ku ishte majoranca dhe opozita. Të di qetëso pra. Ta dha ndonjëherë, po jo. Qetëso, qetëso. Po jo. Qetëso pra. Po është po di qetë jam fare. Ta dha ndonjëherë. Ta seroj. Ta seroj. Okej. Se nuk i djegim më mandatet. Nuk i kemë, nuk i kemë. Po si ka djegë më mandatet. Nuk i kemë, nuk i kemë. Nuk kam këshilltar opozitor. Nuk i kemë. S'kam këshilluar as të betejës. Nuk kam këshilluar as çdo dimension. Nuk i ikim më. Por un jam. Nuk i ikim më nga institucionet. Do do një rrugë radikale se për opozit fasad. Do do për opozit fasad është të dorëzosh mandatet. Opozit fasad është të lesh të lesh terrenin bosh. Opozit fasad do thotë të bojkotosh institucionet dhe përgjegjësinë që të ka ngarkuar qytetar, mund ka ngarkuar qytetar me përgjegjësinë që të shkojnë kuvendet përballë me Edi Ramën. Ajo që ne kemi kërkuar për të kthyer tek pyetja e çimit ka qenë përfaqësimi real i opozitës me atë që dëshiron opozita në procesin e reformave. Deri në atë moment kishte ndodhur që përfaqësuesit që ne kishim caktuar kur është ngritur komisioni kanë humbur besimin edhe për shkak se kuptuam strategjinë që donin ta mbanin zvarr dhe po vërtetohet që qëllimi ishte të mbajshe zvarë dhe dështoheshe reforma zgjedhore dhe ja rritën deri në këto moment ta bëjnë në limitet e afateve kohore, ne si opozit kemi një përgjegjësi që me përfshirje në këtë proces, si kundër në çdo proces reformash apo ligjet me shumicë cilësuar që janë të domosdoshme për qytetarët apo për vëndin, të përfaqësohemi me atë që ne caktojmë vetë, jo me atë që dëshiron Edi Rama ti caktoj apo ti mbaj jashtë vullnetit të deputetëve të opozitës. Ky ka qenë kushti dhe përsërita është rënë parimisht dakord për të gjetur një mekanizëm në paritet të plot ku opozita përfaqësohet me ato antar apo deputet që ajo vetë cakton dhe nuk ja dikton Edi Rama. Zotë Barre, tash më jeni zyrtarisht në kryetari i PD-s, keni njohur... Ma ke thënë tre herë, keni njohur, jesë e shpite, keni njohur, zotë Berisha si kryet. Si kryetar, edhe këto matë e njerë. Me gjithë atë që nga momente që jeni zyrtar kryetari në kryetari i PD-s, një pyetje do të doja tua boja. Sali Berisha për ju është i arrestuar politik, apo jo? Shiko, unë e kam bërë të qartë që në momentin ku vendosëm gjithë bashkë për të bashkuar partinë demokratike, ka disa çështje që mua ndajnë me zotin Berisha. Kemi gjetur mirë kuptimin e plot që unë të kem mendimin tim apo qëndrimin tim për disa çështje dhe sigurisht zoti Berisha ka qëndrimin e tij për të njëjtën çështje. Diversiteti unë gjykoj që është një vlerë e çmuar për partinë demokratike, çdo kritik që kam patur edhe pa qenë i bashkuar dhe në këtë status që ju thoni, çdo kritik që kam patur në këtë çështje, në raport me institucionet e drejtësisë, e kam bërë publike pa asnjë kompleks. Por në gjithë këtë proces, unë kam qëndruar jashtë, nuk jam marrë me çështjen konkrete, edhe për faktin, sepse qartësisht zoti Berisha ka kërkuar që asnjë antar i grupit parlamentar të PD-s të mos ndërhyjë në çështjen e tij. Ai e përballon vetë, e bën betejë më mirë se kushdo prej nesh, pra nuk ka nevojë për asnjë prej nesh për ta bërë atë betejë dhe është duke e bërë atë betejë. Kjo është arsyeja që s'keni shkuar asnjë natë poshtë rrugicës për të bashkuar protestës? Nuk besoj se është kjo arsyeja, nuk e kam parë apo nuk e kemi parë bashkarisht
edhe për shkak ngarkesës që ka secili prej nesh për të ndarë detyrat që kush do shkoj këtu edhe kush do shkoj atje. Secili ka bërë atë përgjegjësi që i është ngarkuar. Për të fundit një intervistë për zërin e Amerikës, zoti Basha ju ka akuzuar zotin Berisha dhe ju sigurisht, zotin Rama se po bëjmë pazarin e kurrisë shqiptarëve. Kjo çfarë po bëni dialogu? Marrveshja thojeni çfarë doni? Mona, të lutem mos më merr kop. Personazhe që se besojnë as vetë që ekzistojnë politikisht. Një tjetër në kryetar, në mos gabon, zoti Gjek Markaj, pasi është ka marrë funksionin e një kryetari të partisë, ka bërë thirrje edhe për zotin Basha të bashkohet me Partinë Demokratike. Ju i bashkoheni kësaj thirrje që Luzim Basha ka vend? Kam përshtypjen që zoti Gjek Markaj ka të njëjtin qëndrim që kam edhe unë, pra që fillimisht zoti Basha do duhet i kthehet opozitarizmit, në këtë moment nuk është në opozit me qeverinë e Edi Ramës, në moment që vendos t'i kthehet opozitarizmit, cili do që është në opozit me Edi Ramën, është i mirëpritur t'i bashkohet BTS të përballjes me të. Por në momentin që flasim, ka dyshime serioze nëse zoti Basha është apo nuk është në opozit. Prandaj dhe qesha me pytjen e tuaj, pra një njëri që ka 2 vjetë që nuk vjen kuvënd, që s'bën një denoncim për qeverin, që s'ka një përbalje me qeverin, akuzon gjithë pjesën tjetër që është në përbalje të përditshme me regjimin e Edi Ramës, që po bëjmë pazare me Edi Ramën, po pse donte zoti Basha të bëjmë ato që bëri zoti Basha në 2019-ën, donte le mandatet, që të vinë ca pas nesh, pas taj dhe të bëjë Edi Rama kushtetutën, kodin zjedhore dhe gjithë shka tjetës që dëshiron Edi Rama, jo nuk ndodhë më ajo. Beteja në kuvënd ka qënë e ri përsëris për tre qështje, interesi jo në është të përbalemi edhe në kuvënd me Edi Ramën. Opozita nuk ka luksin, ndryshën nga sa thotë, Entoni nuk ka luksin të lërë fusha bosh të përbaljes. Entoni dhe një pyrit fundit. Do të duhet që parlamentin ta leni në 3 minuta veprimtari. Dërkohë që unë dua të shkoj në kuvend dhe të ushtroj përgjegjësitë mia si deputet. Në konkluzion për të çështjen që unë mendoj që opozita këtë e ka bërë për të bërë qefin në zgjumtar. Zero. Jo Edi Ramën. Nuk e besoj që këta kanë bërë marrëveshje me Edi Ramën, që unë besoj që këta kanë bërë për të bërë qefin në zgjumtar. Meqenëse ndërkombëtarët erdhën u kthyen tek ajo që është PD-ja e vërtet. Edhe PD-ja e vërtet, tashmë ka vendosur që të bëjë një marrëveshje me ta që të tregojë që është një forcë serioze. Problemi është ky. Zanafilla e prishjes së PD-s me ndërkombëtarët është keq kuptuar nga këta. Nuk është zanafilla e prishjes. Po nisë të argumenton një premisë të gabuar, nuk ekziston ajo. Po është mos e lëshon ndërkombëtarët. Nuk ekziston. Nuk po vëra, e ke gabuar. Le ta thosë emën. Po atëse pa argumenton mbi një premisë të gabuar. Që duke u dhënë stabilitet ndërkombëtarëve, dërgloni marrëdhënien me ta është një gabim shumë i rëndë. E ke shumë gabimin tonë. Nda kemë unë gabim. E ke gabim. Ata e kërkojnë stabilitetin ata janë partner, ata janë partnerë të një qeverie stabile që është absolutisht interesi jonë. Do vazhdojnë ta mbajnë. Ka qenë dhe mbetet një raport i shkëlqyer me partnerët tan, por po ta përsëris nuk ka patur asnjë presion ndaj opozitës në këtë rast. Edhe për faktin se po ta them, edhe për faktin sepse kërkesat e opozitës janë konsideruar të drejta. Pra nuk ka patur asnjë presion opozita nga faktori ndërkombëtar në raport me këtë çështje. Edhe për mënyrën unë nuk kam parë një deklarim publik ndryshe nga çfarë ka ndodhur. Në të shkuarën, nuk ka patur një reagim publik që kritikonte opozitën mbi situatën. Për asaj që unë e kam ndjekur. Nëse kam humbur diçka, të lutem ma rikujto. Pra, ata duan një Edi Ramë në pushtet të korrigjuar nga Juve. Ata ju duan një opozit. Mirë bëni që po detyra jonë nuk është të korrigjoj me Edi Ramën. Detyra jonë është të përballem me Edi Ramën. Ata i shqetëson shumë. Stabilitetin e duam edhe ne. Stabilitetin e duam edhe ne. Stabilitetin e duam edhe ne, stabilitetin e donte ti apo jo? Unë dua se ti je shqiptar e ton këtu, i rrit fëmit tu patjetër edhe demokracinë dhe stabilitetin. Si komunizëm nuk duam. Edhe demokracinë edhe stabilitetin. Edhe ti, edhe unë, edhe Çimi, ne jetojmë. Verogjës nuk e dua. Ne jetojmë këtu. Unë dua stabilitet të bazuar mbi demokracinë. Pa diskutim. Qose s'ka demokraci nuk mund të duhet stabilitet. Prandaj po bëjmë betejë edhe ne. Në kaos se sa do të thotë. Prandaj po bëjmë betejë edhe ne. Pra, në qoftë unë futem diktaturë. Prandaj rezistuam 5 muaj. Ndërsa për ndërkombëtarët nuk kanë ndryshim a bëhet ajo stabiliteti ndërtuar mbi demokraci apo mbi diktaturë. Sepse ata e shohin në koncept rajonal. Ata e shohin që kanë Edi Ramën, një lider rajonal të fuqishëm, i cili ju krijon një lloj stabiliteti në rajonal.
dhe që nuk duhet të ketë destabilitet Shqipëria. Kush krijon destabilitetin? Qoftë se ju krijon natyrën mos sipas interesave që kanë. Në qoftë se ju nuk e kuptoni termin e problemit. Qoftë se nuk e kuptoni që baza e pushtetit Edi Ramës është raporti i tij ekskluziv me Vučićin për të krijuar stabilitet rajonal dhe juve nuk e ndërtoni dot të raport ekskluziv, sepse jeni në koncepte komplet të kundërta me Edi Ramën. Dhe për sa ko tani po na sugjeron që kemi edhe ne një marrëdhënie jo, po vras mendimin tim vetëm mbaroj se jemi në fund se kemi sore me Vučić jo, dhe kandidatin për president jo, po ju them të shqiptarëve në Maqedoninë po ju them të sandojnë pas pak sa do të servrosë ju ndër kombëtarëve duke bër turti ma bita me këtë tani jo vetëm çfarë na sugjeroj që të krijojmë një raport të ngushtë me Vučićin jo nuk kemi ndërmend ne kemi ndërmend të krijojmë një raport të ngushtë ta them sugjerimin me institucionet Në qovë se juve nuk e kuptoni që Serbi është këy, atëherë nuk ka, nuk keni linjë me të qëndrime. Të bëjmë raport ekskluziv me Vučićin. Sa ko ata ta mendojnë gabim, me institucionet e Kosovës. Ju dojnë në opozit. Me institucionet e Kosovës. Juve e puna juaj është kjo. Me institucionet e Kosovës. Në kontekst kombëtar dhe në kontekst rajonal duhet të mbroni bindjet tuaja. Me institucionet e Kosovës. Në qovë se nuk mbroni bindjet tuaja, asë kontekst kombëtar, asë kontekst rajonal, atëherë përjetësisht të ungu. Se ku i ke parë që kemi devijuar nga pjesë. Nuk kemi më kohë, vetëm një pyetje kam. 330 burgosur nga burgu i Rogozhinës, manisin dhe një peticion që i ka nisur kryetari të PD zotit Lulzim Basha, kur i thon, drejtuar Partisë Demokratike zotit Lulzim Basha, grupe parlamentare të Kuvendit të Shqipërisë, shoqëri civile, medias pavarur, avokatët të popullit e tjerë. Ne të burgosur të burgut të Rogozhinës, po ju drejtohemi me këtë letër të hapur lidhur me ngërçin që është krijuar për amnistin penale. Ja, në fund i thot me ja, respekt me respekt të dënuarit të burgut të Rogozhinës për zotin Basha. Tani të dënuarit të burgut ose burga gjithë njohin Bashën për kryetaren. Ndër kombëtarë që takoni ju, kë njohin për kryetaren. Unë nuk e di a kanë mundësi e sigurt po. Se sigurt është më shumë vota kanë ata se sa ndër kombëtarët në Shqipëri. Është sigurt po. Kënë ndjofin në komtarët, pas këtyre negociatëve? Unë si jam zëdhën si në komtarët, unë si kënjo unë. Zëtë Bardi, unë të falendroj, a bileke falendroj, që komi një apsirë publicitarë dhe rikëtemi me njëherë në studio me kandidatin për president në Maqedoninë e Veriut, me sotin Arben Taravari, i cili është dhe lideri i grupit Vleni, grupit opozitar për zgjedhjet që do të mbahen shumë shpejt në Maqedoninë e Veriut, ku në fakt pritet një përmbysje pushtetit 20 vjeçar të Alianës.